Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku takohemi sërish me fizikën e klasës së 6. Tema që do të trajtojmë sot ka të bëjë me rrotullimin e tokës rreth vetes dhe rreth diellit. Shpesh herë na lind pyetja: kush rrotullohet, toka apo dielli? Si ka mundësi që ne nuk e ndjejmë në momentin që toka është në lëvizje, por shohim vetëm lëvizjen e diellit? Si mendoni ju? Rrotullohet toka apo rrotullohet dielli? Për ta parë këtë gjë, fillimisht shikojmë se çfarë është toka, dielli dhe hëna. Japim disa të dhënat për to. Toka është planet, pasqyron dritën e diellit, por nuk e rrezaton energji dhe rrotullohet rreth diellit. Dielli është yll, rrezaton sasi energjie dhe dritë, rrotullohet rreth qendrës së galaktikës. Hëna është satelit natyror i tokës, pasqyron dritën, por jo sasinë e nxehtësisë dhe rrotullohet rreth tokës. Me këto të dhëna që ne sapo thamë, si mendoni ju, kush do të rrotullohet, dielli apo toka? Dielli rreth tokës apo toka rreth diellit? Shohim në figurë që është toka ajo që rrotullohet rreth diellit. Dielli rrotullohet rreth qendrës së galaktikës dhe ne i klasifikojmë si të pa lëvizshëm. Ai rrotullohet edhe rreth vetes. Toka është ajo që vjen në orbit rreth e qarkut diellit, kurse hëna rrotullohet rreth e qarkut tokës. Përveç se ato kryejnë rrotullimin dhe gjatë rrotullimit të tyre, ato kryejnë ose më sakt çfarë ndodh në momentin? Kemi fazat e hënës dhe krijimin e stinëve. Gjatë rrotullimit të tokës rreth diellit, ne krijojmë stinat, si stina e verës, pranverës, vjeshtës dhe dimrit. Rruga që përshkruan toka rreth diellit quhet orbit. Të njëjta gjë quhet edhe kur lëviz hëna rreth tokës. Pra të gjithë planetet në momentin që ato rrotullohen rreth diellit në një rrugë të caktuar, ajo quhet orbita e tyre rreth diellit. Rrotullimi i tokës edhe një herë. Rrotullimi i tokës. Ne folëm që rrotullimi i tokës, toka ishte objekti që rrotullohesh rreth diellit dhe diellin e klasifikonim të parrrotullueshëm. Pra, dielli qëndron në qendër dhe toka rrotullohet rreth tij. Gjatë rrotullimit të tokës rreth diellit, ne thamë që do të formoheshin stinat. Cilat ishin ato katër stinë? Ishin dimri, pranvera, vera dhe vjeshta. Gjatë rrotullimit të tokës rreth diellit, kemi krijimin e stinëve. Kurse gjatë rrotullimit të tokës rreth vetes, si mendoni ju të dashur nxënës, kush do të formohet? Formohet dita dhe nata. Toka përveç se rrotullohet rreth diellit, ajo rrotullohet rreth boshtit të saj. Boshtin e saj ajo ka gjithmonë të spostuar 23.5 gradë nga qendra. Dhe për këtë arsye ne kemi formimin e katër stinëve. Flasim pak për ku bën pjesë toka dhe dielli. Toka dhe dielli bën pjesë në sistemin ton diellor. Sistemi ëndjellor. Sistemi ëndjellor është i përbërë nga 8 planete dhe 3 planete gjuçi, Sirius, Platoni dhe Ersi. Ka dhe 10 asteroid nga brezi tyre asteroideve që është nërmjet Marsit, është mbas Marsit. Planetet e sistemit ëndjellor janë të pozicionuar në orbita përkatëse rreth diellit. Ato janë në një largësi të tillë si Mërkuri, Afrodita, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni. Nërmjet Marsit dhe Jupiterit është i vendosur brezi asteroide, që ka më mirë asteroid rreth diellit. Janë të vendosur pikërisht nërmjet Marsit dhe Jupiterit. Toka është planeti i tretë në renditje dhe është planeti i vetëm që ka jetë në sistemin ton diellor. Kaq ishte tema mbi këtë. Faleminderit.